nderuar shikues, mirë se erdhët në këtë transmitim të drejtë për drejtë në emisionin Fact Check për këtë të shtunë. Do të jemi së bashku me kolegun Xhevaj Xhabina për të ndarë disa tema të rëndësishme zhvillimit të aktualitetit, por jo vetëm. Mirë se erdhët, Xhevi. Se gjetë arsye. Do doja ta nisni me, në fakt është të rëndë edhe për këtë sezon verë, pasi do të ishin lajmet më soft, por biznes me vdekjen mjekët e onkologjikut, një hetimi prokurorisë Tiranës, një denoncimi një familje nga Burreli, ka zbuluar vetëm majën e Asbergut të një skandali. Çfarë fshihet pas kësaj, por nga ana tjetër çfarë thon mjekët në komunikimet e tyre? Ishin në ditët e punës normale për të shërbyer pacientëve, por nga ana tjetër dhe llogarive bankare. Le të ndjekim një insert dhe rikthehemi sërish në studio për të diskutuar me kolegun Xhabina. Transferonin pacientët me sëmundje të rënda tumorale nga Spitali Shtetror i Onkologjikut te klinikat private për përfitime të padrejta. 7 mjek vijnë në hetim ndërsa pezullohen nga detyra deri në përfundim të hetimeve. Sipas njoftimit zyrtar dhe dosjes së siguruar nga emisioni Fact Check, rezultohen se pjesë e këtij grupi kriminal është edhe numri 2 i Spitalit Onkologjik, doktoresh Brikena Qiriazi. Në njoftimin zyrtar, prokuroria thotë: zbulohet skema abuzive e transferimit të pacientëve nga onkologjiku në spitalet private me qëllime përfitimi. Prokuroria Tiranë jep masa sigurie për 7 mjekë specialist. Ky hetim rezulton se ka nisur në vitin 2023, ndërsa në emërtimin rrugëtimi, në total masat e sigurisë janë ndaj 16 personave. Për te qindra mesazheve, pazareve të mjekëve në jetën e pacientëve, ky hetim ka zbuluar se ilaçet e destinuara për spitalin dhe sëmundjet tumorale videshin dhe tregtoheshin ilegalisht. Ndalur tek trajtimi me terapinë kobalt, hetimet e ndjekura nga prokurori Bledar Valikaj dhe Krimi Ekonomik Tiranë kanë zbuluar një situatë në kufi të skandalit. Prej vitit 2021, pajisja e blerë me paratë taksa paguese shqiptar, jo vetëm nuk funksionoi as e ditë, por ajo u la në kushtet e degradimit. Gjithashtu, në vijim të veprimeve hetimore, rezultoi se në spitalin onkologjik në QSUNT u instalua një aparatur kobaltoterapie për trajtimin e të sëmurve të diagnostikuar me sëmundje tumorale, sidomos të sëmundjeve të kancerit të lëkurës. Që të përdoret kobaltoterapi, duhet të krijohet një bunker antiradioaktiv ose antiatomik në kushtet e miratuara dhe të prezantuara nga Agjencia Atomike e Vienës ose Agjencia Ndërkombëtare që thirret IAEA. Hetime zbuluan se ky bunker jo vetëm që nuk u krijua, por aparatura u vendosi jashtë kushteve teknike, që nga viti 2021, kur ky aparat ka mbërritur në Shqipëri dhe deri më sot, ai jo vetëm që nuk është shfrytzuar, por është lënë në kushte të papërshtatshme, duke u bërë burim rreziku ndaj vetë personelit mjekësor, si pasojë rrezatimeve të mundshme që emeton kjo pajisje. Për këtë arsye, u kërkuan në gjykatën e shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Tiranë dhe u miratua caktimi masave të sigurisë për shtetasit. Edmond Gashi, mjek pranë Spitalit Onkologjik në QSUNT, akuzohet për shpërdorim të detyrës masa e sigurisë arrez shtëpie. Alketa Ymeri Pere, mjeke pranë Spitalit Onkologjik në QSUNT, akuzohet për shpërdorim të detyrës masa e sigurisë detyrim paraqitjeje. Brikena Qiriazi, zëvendës drejtoresh në QSUNT e ngarkuar me detyra për shërbimin onkologjik, akuzohet për shpërdorim të detyrës masa e sigurisë detyrim paraqitjeje. Emiliano Lela, koordinator pranë Spitalit Onkologjik në QSUNT, akuzohet për shpërdorim detyre, masa e sigurisë detyrim paraqitjeje. Halil Gashi, administratori i klinikës private Megis, akuzohet për fshehje të ardhurave, masa e sigurisë detyrim paraqitjeje. Florian Marku, administratori i farmacisë Florian Marku, për veprën penale të tregtimit dhe transportimit të mallrave që janë kontraband dhe ruajtja ose depozitimi i mallrave që janë kontraband. Drilona Kishta, ish specialiste pranë QSUNT, ishte vendosur masa e sigurisë detyrim paraqitje parashikuar nga neni 234 i procedurës penale për veprën penale shpërdorim detyre, parashikuar nga neni 248 i kodit penal. Nuk është bërë ekzekutimi i vendimit penal pasi kjo shtetase ka qenë jashtë shtetit dhe është vendosur njoftim në kufi. Gjeve kemi ndjekur insertin në leximin tuaj në mjaft çuditëra, skandale, situata të rënda. Çfarë leximi keni ose çfarë ndjesie ju dha në momentin e parë? Fakt, përse nuk ishte fare ndjesi e mirë, për shkak se ne sigurisht që për shkak të punës, edhe për shkak të problemeve që kemi pasur vetë me familjarët tanë, sigurisht që jemi përballur me dyert e spitaleve, por në fakt bërja publike një dosje të tillë
sigurisht që nuk lënë një përshtypje të mirë për shkak të edhe të mënyrës që të komunikimit që kishin mjekët, por edhe personat të tjerë të cilët janë administrate e këtij spitali. Dhe sigurisht që është e rëndë dhe vlera e jetës është vetëm 1500 euro, 2000 euro, vlera e jetës një personi është një udhtim në Maldive, apo vlera e jetës së personit është një udhtim në Tajland. Kështu që kjo është ajo ndjesia e parë që më la kjo dosje. Kjo çështje, sigurisht që më pas kur ti shikon më me detaje se çfarë ka rënditur prokurori çështjes në këtë dosje, sigurisht të krijohet ideja që kemi të bëjmë me një skem të pastër ku janë të përfshirë mjek, zyrtar të QSUT-s me qëllimin e vetëm për të përfituar. Unë do doja mendimin e gjithë, është skema, më pas mesazhet. Ju e keni në tavolin, burimi i kobaltit është skema se sinis. Më pas është Brikena Qiriazi, zëvendës drejtoresha, mbulon shërbimin ekologjiku, Drilona Kishta ishte specialiste e zyrës së rrezatimeve pranë QSUT-s. Më pas jemi tek pjesa e, do t'ju kërkoja ndjes vetëm një sekond, bëhet fjalë për shërbimi onkologjik. Emiliano Lela është funksioni koordinator, Edmond Gashi, onkologjik, është mjeku Alil Gashi, administratori klinikës, Alketa Ymeri Pere është mjekja. Por çfar ka bërë dhe çfar duhet bëjt? Paktën si pas kësaj skeme, Brikena Qiriazi, si pas prokurisë, si zëvendës drejtoreshe ngarkuar për mbulimin e shërbimit onkologjik, nuk ka marrë masa për vendosje në punë të burimit të kobaltit. Pra, imaginojnë pak një zëvendës drejtoresh, ndoshta dikuge 1.000-1.500, ndoshta dhe 2.000, por të pak 9.000 euro besoj ta ketë pagën, paguhet nga taksat edhe të pacientve dhe nuk ka marrë masa për ta vënë atë në punë, duke mos i ofruar pacientve shërbimin e duhur dhe duke lënë si alternativë të vetme burimin e kobaltit, nuk është lënë zgjidhje pacientëve për mënyrën e trajtimit të tyre, ashtu siç bëhet në vendet europiane. Pra, siç bëhet në vendet europiane është ta qajmë me lot ne, po të paktën mos shkonin te klinika private. Pjesa tjetër e shkeljes që ka bërë Brikena Qiriazi, edhe pse nuk është folur shumë, gjithçka është ndaluar tek Edmond Gashi dhe mjeki Alketa Pere, nuk ka marrë masa në kohë për zhvendosjen e pajisjes së burimit të kobaltit nga dhoma e vjetër e braktiterapisë në dhomën e kobaltoterapisë, pavarësisht faktit të hotspoteve që shfaqen nga matjet, që u bën nga eksperti gjerman. Pra kemi paguar dhe ekspert gjerman për të funksionuar kobaltoterapia, jo që s'ka funksionuar, po ka funksionuar kobalto korrupsioni. Nuk janë vënë pranë ZMR-s të dhënat e ekspertit gjerman dhe pse është kusht për licencimin pranë momentit të ardhjes së tij në Shqipëri për sigurie. Është bërë zhvendosja pajisjes nga dhoma e braktiterapisë në dhoma e kobaltoterapisë, ku edhe këtu pajisja nuk rezulton të jetë funksionale dhe pse koha e përdorimit të saj po skadon dhe për pos këtij fakti nuk janë marrë masat e duhura për zhvendosjen e saj pasi nuk janë bërë në mbikëqyrjen e ZMR-s. Gjithashtu nga ana e saj, administratore nuk është lënë një person përgjegjës për të marrë në dorëzim burimin e kobaltit. Me kaq gjetje që ka bërë prokuroria, Xhevi, çfarë duhet ndodhë me Brikena Qiriazin, përveç asaj që ministra e ka shkarkuar live? Mendimin e gjithë rikthehemi në studio. Po. E thash në kryetërs se kjo është një skemë përgatitur nga këta persona, të cilët kanë qenë pjesë e strukturave të Qendrës Spitalore Universitare Nën Tereza, por ka edhe diçka tjetër që drejtoria e QSUT-s edhe konkretisht në drejtoresha nuk kanë marrë masat për ndërtuar dhe një bunker i cili do të bënte të mundur izolimin e kobalto e burimit e rrezatimeve, dhe pasi nga matjet që ishin bërë në korridorët e onkologjikut, rrezatimi ishte 20 herë mbi normën, dhe kjo është vrasës se ka pasur zëra brenda QSUT-s që kjo gjë duhet të rregullohej, duhet të vijë në punë, por sigurisht që këta persona kishin synime të tjera, pasi kishin synime që pacientët të cilët vinin dhe për të trajtuar në shtet kishin synim për t'i çuar drejt privatit dhe konkretisht tek klinika e mjekut Edmond Hoxhaj. Vetëm këtu do të ndalesh në një sekond, Xhevi. Unë po e jap juve në dorë, duke bërë një falënderim e kompliment për regjin tonë mrekullueshme, do të ndaleshim tek skema ku thot Edmond Gashi, për shkak se do ta lexoj kolegu Xhabina, aty është termi më çnjerëzor, më dehuman. Domethënë kur pacienti është smur, mjeku thot varilesht edhe onkologjikut dhe këtyre, sepse kështu e kanë
trajtuar pacientin fatkesish. Mund ta lexosh gjedhjet që ka bërë prokuroria tek Edmond Gashi? Në krye të skemës është Emiliano Lela, i cili ka detyrën e, në mos gaboj, të koordinatorit të pacienteve që vinë në ai është një protokoll sekretar aty, por këtu nisi. Jo, do t'i kërkoj regjist tek Edmond Gashi, pasi kolegu Zhabina do të lexojë tre gjedhjet e prokurisë për të. Atëherë kemi jo mesazhet, skema, ju lutem. Kemi skemën që ka ndërtuar prokuroria për Edmond Gashin. Po? Në krye qëndron Edmond Gashi, mjeku, dhe i sugjeron pacientëve të shkojnë te klinika private. Pasi këto pacienti kishte sjell Emiliano Lela, duke i shpjeguar se është radhë e madhe në spitale shtetore. Pra i ka gjetur lëndën e parë Emiliano Lela. Po pra, ky është personi i cili pikase, pasi në dosje Arsenë është edhe një nga pacientët i cili ka shkuar atje dhe është pikasur nga Emiliano Lela dhe i thotë që ti do shkosh tek klinika Megis në emrin tim dhe do të përfitosh ulje nga 3000 euro, do të përfitonte 2000 euro. Në të vërtet, lexojmë paragrafin numër 2. Nuk shkon te pacientët që kanë në klinikën e vet private, ku lajmërohet nga infermieri se pacienti ka temperaturë, duke i thënë shprehen labidare tashmë vari lesht. Dhe kjo e vërtetuar nga përgjimet telefonike të përshkruar më lart, thotë prokuroria. Pika e tretë është që nuk i tregon pacientëve që në spitalin e tij privat bëhen vetëm skanerat, biopsia dhe për kimioterapinë dhe për lezet pacientët duhet të kthehen prapë në spitalin shtetror. Domethënë i merr çfarë është për t'i marrë te klinika e tij private dhe më pas shkon e përplaset sërish në shtet. Dhe kjo është për të vënë duart. Kjo është dëm për kapçat kapësh, kolegu më pas merr kartelat e pacientëve dhe i mban në zyrën e tij, kur si rregull duhet të lihen në duhet të lihen në punktin e kirurgjisë. Dhe kjo është një tjetër gjë kriminale e kryer nga mjeku. Pra merr dhënat personale të pacientëve. Edmond Gashi, i cili duhet thënë që ne e pam edhe në seancën e masë sigurisë se si ai përpiqej të shmangej kamerave duke mos sqaruar se çfarë në fakt kishte bërë realisht në këtë skem. Nëse më e pak do doja mendimin e regjisë, nëse Kiara më ndjek, për ta fokusuar pak të është paragrafi i dytë, nëse mund ta fokusojmë pak, vetëm pak çaste, për shkak se është pikërisht Edmond Gashi, mjeku i cili ja futi vrapit, mjeku i cili vërtet është mjek, ka shëruar me qindra, me mira, ndoshta me miliona, dhe për këtë e përgëzojmë, por nga ana tjetër, në këtë dokument të prokurisë dhe dosjes, në paragrafin e dytë, nëse mund ta afrohet edhe pak, ta lexoni edhe ju, jemi përballë faktit ku thuhet, kur njoftohet nga kolegët që pacientët kanë temperaturë, ai ka një përgjigje: vari lesht. Kjo është situata, ju kërkojmë ndjesë për fjalorin e përdorur, por nëse gjithçka është fokusuar tek Maldivet, tek Tajlanda, tek Parisi, është edhe kjo. Tani mendimi i regjisë do të kalonin tek inserti i mesazheve për të komentuar se si bëhej pazar dhe se sa kushtonte jeta, ndërhyrjet. Doktoresh Amireja thuhet paktën në një prej mesazheve: ha ha ha, këtu e një vit të jemi mirë. Pra të jemi mirë është një gjë normale. Shi në Tajland tani, po pse jo? Ha mos e nuk shkon shumë, 1500 euro. Pra 1500 euro shkon Tajlanda dhe Tajlandën e ofron pacienti. 5 pacient do të mjaftoshin, 5 operacione ka brenda javës. Ti çfarë llogarie? Nga ana tjetër, kemi mesazhe që nuk mbarojnë, por do doja të ndaleshim tek një tjetër mesazh për të kuptuar se si këta mjek duhet dhe skaneri pa tjetër, nuk flet dot para për skanerin, okej, në datën 7 i kam thënë mirë të mbaroj dhe skanerin, pastaj flasim me doktor Mondin. Doktor Mondi ishte Edmond Gashi, rrofsh Flori, ky është skaneri, shkon edhe skaneri atje. Kapesh trëngoje Mondi, nxir lekët thuaj. Kapesh trëngoje, kapçat kapësh, nxir lekët. Me majën e gishtit më hedh tutje si buldozer, është aman merre një herë, pra edhe ironia për peshën, për obezitetin, ndoshta pa dashur diskriminoj maskënd. Kurse mbeta për Zotin, jam e vdekën me dy orë gjumë, sa takoj Tomin, po e sjell aty, erdhi, okay shok. Ata janë gatëruar se nuk e kanë kuptuar mirë turin. Pra ky është komunikimi çdo ditë normal, punët mjekëve janë drejtën e tyre të kenë çdo komunikim, jo se gazetarët nuk bëjnë batuta, nuk kanë komunikime deri edhe ndoshta të ngjashme, por jo biznes me
jetën apo vdekjen. I prisje këto komunikime? Dhe jo në këtë formë fakt. Për pacientët gjithmonë, se me syre mund bëjnë që të duan janë kretë lirë. Ti kupton që një palë pushime në Maldive janë baras me 5 pacientë, nëse nuk kanë postaj destinacionet tjera ku duhet bëjnë 10-15, pasi ka dhe destinacionet që kushtojnë më shumë se sa 5 pacientë, nëse ti do të shkosh në ku pastaj apo në vëndet Amerikës Latine. Pas hapsirës, galaksisë, do pagunin faturën nga Elon Musk. Po ka dhe nga ato që ofrojnë shërbime të tila. Për shembull, ka dhe biznese private që të ofrojnë shërbime që ti nëse do të shkosh hënën nga larga, apo tokën nga sipër, kështu që po këto janë pastaj pushimet të cilat janë tek luksi miliarderve, nuk besoj që mund shkojnë mjekët pavarësisht të pacientëve që kanë në shërim. Por be thash Arsen është nga ato dosje. Pajtohesh me masat e sigurisë, arë shtëpia detyrim paraqitje, hetim gjendje të lirë. Përshtypjen që opinioni është mjaft i ndarë, mjaft agresiv, rrjeti po ashtu. E kemi diskutuar, kam përshtypjen edhe në hapësira të tjera mediatike këtu në MCN së bashku, unë nuk kisha për këto masa. Masa shumë të lehta për mendimin tim për mënyrën se si mjekët komunikojnë me njëri tjetërin se si kjo skemë është zhvilluar dhe ne nuk e dim se për sa ko ka funksionuar në fakt në spitalin onkologjik. Ne dim që për 4 vjetë kobaltoterapia së funksionon, po kjo e korupcionit ndoshta është pak më herët, ose ka qënë gjithmonë aty, pjesë e sistemit të shëndetësor. Pra ndaj duhet kapur nga koka kjo skemë, besigurisht që është për të përshëndetur, pasi ka shkuar djerë në nivelin e zëvëndës drejtoreshës së QSU-tës, por nuk jam për këto masat leta. Okej, leti lëmë masat, po nuk jam edhe për, në dakord edhe për akuzën e cila është ngritur, që është vetëm të shpërdorimit të tyres, kur ne në këto mesaje flasim qartazi për para, për pushimet të cilat kushtojnë mijëra euro, për unë nuk mendoj që shpërdorimit të tyres ty të bënd të kesh një klinik private, që ti mundësosh familjarve të tu makina, luksi, që sepse kemi parë që familjarë të afërt të mjekut Edmond Gashi zotërojnë makina që shkojnë diku tek 50.000 euro. Kjo është shëndetësi falas apo është shëndetësi me clearing? Unë mendoj që nuk është shëndetësi falas, është shëndetësi vëri shelmin fyt të klientit, më falit, pacientit dhe meri sa të ketë në gjep. Kjo është shëndetësia luxury, shqiptarët e paguajnë në lux, edhe me taksa, edhe me fatur. Kolegja jonë, Luela Gaxhaj, ka marë intervistat cilat të regojnë atë që prokuria dhe në këto momente nuk e ka faktuar dot, korupcionin, si janë rjepur familjarët e pacientëve cilat fatkesish kanë ndërruar jetë. Letin djegim të dyja në një blog dhe rikthejmë sërish me kolegun Zhabino. Po në bëm vizitat fillimisht ke klinik private, ata nxorën që kishte infekcion, nuk kishte gjë të keqe, dhe i dhanë disa ilaçe për infekcionin. Po pas një muaj mami pati dhime nga mesin, vilthe, nuk hate më, po dobësoj, dhe shkum të onkologjiku. Aty me zi, jo po do vishtu, jo po do shkosh atje, jo po prise ka radhë, jo po duhet konsulta, pas ta u vendos të bënd ajo sonda. Që futet shumë, në momentin që u bë sonda, thamë, duhet pa tjetër marrë në biopsi, sepse po shofim diçka jo të mirë. Bërë në biopsin, pas 14 ditë, është do më thënë që dilë të biopsia, këthanë që ke kancë në stomak të edhe ka përparu pak. Kush ishte mjeku që asistoj? Të shi, mjeku që operoj ishte Arvin Dibra, po këtë tjetërin ishte ky që ka dalë të kelarmet këtë ditë, bashkë me një tjetër që bënd të planifikime, se është marë baba më shumë të kjo pjesa, e kuptonë. Po të ashtë i këta bënë një konsulë si mjek gjithë, një mbledhje, dhe vendosin që mamën të afustim në urgjensë në operim. Dëmë thënë, 3-4 ditë pas daljes biopsis, mamën është futsavë. Kush e bëri operimin? Kush doktor? Cili doktor e bëri operimin? Edmond Gashi? Po Edmond Gashi, që farë oli kështë? A ishte mjek që punon të urgjensa të spitali, aty kushkoj të ambulansat. A i për mamën e njëfte, me nëfë kënë Shkodrani, këtë dhe prandaj e pranoj operimin, se i bisoj. Tha Shkodrani, tha. E njëfte, nuk e di për vite më për para, po të është problem jo se pas ata të takun babi, dhe i thanë, shiko, tha, i këshu më keqë, tha, ta themi këshu, tha. Por, tha, ne, po mendojmë, tha, që ti vendosim disa tuba,
Do më thanë, thate, stomakun, thate, ta lidhi me ozofagum, si që nga trojë gjumë, kësi e këshu. Dhe një tubi e ashtëm, do u përdore për ushimin në përmjet shëringës. E i tha, nuk e ashtym, do të shumë jetën, po, të ashtym, sa të ashtym, thate se, mi që dhe ajo që më bëri për shtypje, se, përsa ko isha ke onkologjiku që e qoja mami, përndoj vizit, përndoj gjo, të gjithë pacientët, i shifshin ato doktore, si kur tishin zëti, i putëshin durët, lutëm dhe më, përgjëroheshin për ndime, kuptan, edhe mirë që një shërbë, po i këta shi se s'ka më ka, i këta shi se si se është radha, ajo për këshu, ajo për është, për këta pacient, ka të bëjë shumë pjesë psikologjike që duhet ta mbushësh me shpresë. Sa para paguat, ai dhatë para mjekëve, infermierëve, ja dhatë ju, ju a kërkuan, si ishtë? Alera, jo ka qenë nëmës edhe sot, edhe pse ka 3 vjetë që kanë dohet kjo, unë akoma kam traumë, ma atë që kam pa me sy. Me gjithë varimin, apo vetëm... Jo, vetëm pjesa e operacionin, ndjekja pas. Nga një të pak, nga atë ko, Covid-i s'leshën asë me hy, me taku pacientin, kështu që do jepë që në rrë shpet, kështu jepë e rëhojës, jepë sanetarët, jepë infermierët, jepë që ka atu, jepë doktorit. Doktorës së se kërkoj, nuk, nuk tha bën kaq, po ne... Sa i dhatë? Babi është marrë matë pjesë, po i dha. Nëjse më pare. Po e në kemi veqim, se im këshu, dhe ridiku. E kuptoj, po mi e ku Edmond Gashi, kishtë një rol aty? Edmond Gashi, kyshe ishtë ndoshe. Atere ky, vetëm thjesht tha që spitalin nuk i disponon ato gjëra që i duen kësaj, tha. Operimi e shumë i shpet, tha. Ne nuk kemi. Deri sa të më ditë e përgjigja, do me thonë, unë e kam quar në urgjensë, ka ardhë urgjensë, e kam marrë në shpitim shoqë, ka qënë diku një 10 ditë në basi kësha bërë biopsinë. Sa qëndrojnë në onkologjikë? Ka qëndruar 10 ditë. Këtë analizën, biopsinë, bënin do të atje në spital shtetëror? Ja, kjo nuk u bënte në spital shtetëror, kjo do me thonë, kjo loj analizë. Po, operacionin ku e kryo? Spital atere, apo në klinikë së rishë? Atërë, kur shkum në tek onkologjiku që edhe atje ka ato peripecit e veta dhe duhet të ipshim lek, diku anekt, jo po se s'keni sigurimet, jo po se s'keni këto, pak rëndësi ka kjo. Atërë, nga që ishte frysh shumë stomaku, tha, duhet nuk po hante më ushqim, do me thënë do preju dhe ushqimin, sepse normalisht a i tha është kancer akut dhe kancer akut tha zhvillohet me minuta, kur i thënë, është avancim shumë i shpet, nga që është trupi i ri, se tek vjetrit nuk zhvillohet tha ka i shpet. Kurse në moshën që ka i qoqë ta, 27 vjeç, tha të të ri tha zhvillohet më shpet, tha. Edhe duhet pa tjetur të bëjmë një operacion, tha, për të futur tubat për ushqimin. Dhe kur të fusim tuba, tha, t'i bëjmë dhe një pastrim, qëfar mund t'i heqim nga masa, që t'a bëjmë gati, ndoshta për kimioterapi, për t'i zjat pak më shumë jetën. Okej, okay, tha, jo, është kjo pjesa tjetër. Kjo operacion, tha, nuk bëhet këtu, për të vendos tubat. Kjo operacion bëhet, tha, në spital privat. Dhe na rekomandoj në një spital privat, turk, që më duket në atë kohë mundi punon të vetë, nuk e di mirë për këto nuk... Në Tiran? Po, në Tiran. Dhe... Si që e klinika nëse të kujtohet? Spital Turk ishte tani se kush është, që është... Në zone? Ne nuk shkuam. Në vënd që ta bënim në klinik private, në spital private të klinik, ta bënim po aty. Por, ishim të detyruar që pa isjet, do me thënë tubat, duhet pa tjetët shkonim dhe t'i brenim tek spitali ku punonin zotrit. Në më dhënë dimësi, diku tek 350 euro, ishin thjesht dy tuba qelqi, sepse nuk mund t'i vëmë tha tuba plastik, se nuk janë higjenik, dhe ishin dy tuba qelqi. Atëherë i morëm ato, shkum i morëm, i morë i vllajt tim shoqë, do me thonë shkoj i bleu, dhe e futëm në operacion. Në momenti që kanë futë në operacion, për pak ka qenë duke ndru jetë, dhe u kërku në moment gjak. U do të pa tjetër gjak, atër u afru njërzit e mi që dhanë do me thonë, i vendosën tubat. Pas i doli nga operimi, si shko? Nga operimi, gjëndi atit ishte skandaloze, do me thonë, shumë më keqë, se qyri. Se qyri. Më thiri mondin më dhomë,
dhe më tha, më tregoj foton që i kishte bërë mëlçis, që ishte, vetëm mëlçi nuk u dukte, sepse ishte mbulume komplet nga metastazat, ishtin si gjema, nuk isha pa ndo njëherë, dhe më nëse se kisha i denqa do të thotë kancer, dhe metastaza, tha më vjen keq, tha po, nuk mund të bënim asë një ndërhyrje, tha, por t'i heqëm do një pjesë, sepse tha ishte i mbushur, tha, në gjithë pjesën e stomakut. Doktori e hapi bashortin tuaj në operim, çfarë i vendos? Vetëm tubat dhe pastaj mbylli sërish? I mbylli dhe unë për këtë gjë kam paguar 500.000 lek doktorin dhe ndihmësin e vet 200.000, ato anestezistin nuk e di se çfarë ishte. 200.000. Të bën spital shtetëror. Në spital shtetëror i kam paguar. Sepse ndërhyt me anë të miqve le të them. Po, dhe si gjithmonë që po nuk dhe je kërkushi, sepse unë mbaj mend një pjesë para se ta shtronin kur ne shkum për të bërë konsultën me doktor Montin, im shoq ka qenë duke i rënë të fikët dhe nuk na fusnin. Domethënë kemi prit 2 orë. Nëse ka nevojë për prova ku është ryshfeti dhe sa është fatura, do të mjaftonin vetëm këto 2 intervista. Xhevi, më lejo të pyes nëse më jep dot një koment. Djali ka humbur nonën para 3 vitesh dhe kur pyetet nga kolegja Luela sa ka paguar, sa ka shkuar fatura, ai thotë bashkë me varrimin. Pra imagjinoni ku kanë shkuar shqiptarët, shkojnë për të shëruar ose ndoshta edhe për shpresën e fundit, por faturën e kanë bashkë me varrimin. Në fakt është i kotë çdo dokument që mund të bëjmë ne pas këtyre 2 intervistave. Arsen, kam vështypjen që këto 2 intervista tregojnë dhe vërtetë se çfarë ndodh në spitalin onkologjik, po kam vështypjen që kjo situatë duhet të jetë në çdo pavion. Kështu që kam vështypjen që prokuria e Tiranës duhet të shkojë përtej kësaj dosje, ajsa ne kemi mundur të lexojmë, të shtrijë një hetim të gjithanshëm nëse është e mundur në gjitha pavionet e tjera, nëse është kjo situatë siç është tek onkologjiku në mënyrë që ne mos shohim intervista të tilla. Po okay, dakord, ndoshta mund të ishin edhe pacientë të cilët nuk është se kishin shpresa, por sigurisht që trajtimi i tyre duhet të ishte dinjitos. Në fakt, e thotaj djali. Po pra, do të thonë arrinte që pacientët i puthin dorën mjekve dhe mjekve të ama i kanë desë ka rap. E shifnin si zotë dhe ajo interviste ati djali të regonë se qëfar ndodhë realisht në ato pavionës, sa i ka të drejt vetëm për një gjë që këto lloj smundjesh kanë vështirësinë më të madhe nga trajtimi psikologjik. Pacientët duhet të jenë mirë nga ana psikologjike në mënyrë që të kenë mundësi ta përballojnë siç duhet këtë smundje. Pak momente publicitet, rikthehemi sërish në studio me blogun e dytë e tretë dedikuar politikës, divorceve, jo showbizit, por divorceve me përmbajtje të aktualitetit. Na ndiqni. Jemi rikthyer sërish në studio. Divorcet janë shpeshherë të klikushme, të shpërndarshme, po nga ana tjetër edhe kureshtare. Xhevi, ju keni një kureshtje pse është ndarë çifti presidencial ose çifti më jetë gjatë në politikë? E ka nisur në si eurosocialiste freshit, forumit të rinor eurosocialist shqiptar Meta Kryemadhi, dhe përfundojnë sot si çifti presidencial i cili përballë prokurisë posaçme kanë qëndrime, versione të ndryshme. Ju pse mendoni që janë ndarë? Po, sigurisht që unë mendoj për arsye të cilat mund të jenë të njëjtat në çdo vend të botës, kam përshtypjen. Tradhtia, ekonomia, gjëra të tilla, sepse nuk mendoj që politika. Të përgjigje ka dhënë zoti Meta, nuk jam ndarë për një femër tjetër, për një grua tjetër. Dakord, nuk mendoj që politika mund të ndajmë njerëz, pasi edhe nga deklaratat që zoti Meta dhe zonja Kryemadhi kanë bërë më parë, i kanë pasur të ndarë gjëra të tipit që politika nuk mund të ndikoj tek në fakt tek politika e ka bashkuar këtë çift dhe emisioni Fact Check ka mundur të siguroj ekskluzivisht padinë zyrtare nga gjykata e kryeqytetit për të hedhur dritë për ndarjen, e cila thotë se vitet e fundit kam konstatuar fillimisht mos dakordësi dhe kontradita që kanë ardhur duke u shfaqur, fillimisht për shkak të qëndrimeve dhe pikpamjeve të ndryshme në lidhje me zhvillimet të aspektit politiko-shoqëror. Le ta ndjekim insertin për të kuptuar më në detaje pse ndahet çifti presidencial. Tashmë pse do të ndahet me letra, se
Në Chimpega Live, Zoti Meta thot, Monika Kremadhi është ish gruaja ime. Le ta ndjekim. Mbrëmje në 20 qershorit në transmetim direkt, teksa ndodhet i ftuar tek Chimpega Live, ish presidenti dhe kreu i Partisë së Lirisë, Zoti Ilir Meta, deklaroi divorcin me Monika Kremadhin. Po e ri bëj pyetja. Cila është pyetja juaj? Pyetja ime është kjo, kur nuk bindni ish kryetarin e LSI-s, bashkëshortën tuaj që Spaku është i kapur nga Edi Rama, si mund të bindni publikun dhe antarësin tuaj? Ju keni shumë të drejtë. Ajo që mund t'ju them është që pasaj deklarate Zonja Kremadhi është ish bashkëshortja ime. Dhe sot, parsyje dhe të ditëve të pushimeve që kanë qënë, kam ndjekur edhe rrugën juridike për të çështje dhe... E teksa gjykata ka caktuar gjyqtaren dhe ende një datë për shqyrtimin e kësaj padije, emisioni Fact Check ka mundur të siguroj atë dhe shkakun e ndarjes. Edhe pse nuk shkruhet e zezami të bardhë, djegja e mandateve të opozitës rezulton se është një qëndrim i artikuluar shpeshherë nga Zoti Meta edhe publikisht, ndërsa juridikisht thuhet. Vitet e fundit kam konstatuar fillimisht mosdakorsi dhe kontradita që kanë ardhur duke u shtuar fillimisht për shkak të qëndrimeve dhe pikpamjeve të ndryshme në lidhje me zhvillimet aspektit politiko-përfaqësues dhe vendimarrës, por që me kalimin e kohës ato u bën prezente edhe në raportin ton bashkëshortor, derisa kohët e fundit këto mospërputhje qëndrimesh dhe mendimesh edhe ndaj njëri tjetrit kanë sjellë si pasojë grindje të herpashershme duke tronditur thellë edhe marrëdhënien ton bashkëshortore. Mëtej në padinë e siguruar nga emisioni Fact Check, thuet. Aktualisht, prej disa muajsh, marrëdhënia jonë bashkëshortore është ndërprerë edhe në kuptimin e bashkëtesës, duke sjellë si pasojë humbjen e qëllimit të kësaj martese në të gjitha drejtimet. Kjo padinë me dy faqe është protokolluar në Sekretarinë e Gjykatës Civile Tiranë në seksionin e çështjeve familjare, ndërsa çifti presidencial i shtohet atij të monarkëve të ndar pak javë më parë, ku Princ Leka i dha fund martesës me Elia Zaharin. Qëndrimet politiko-shoqërore shkak edhe deri në ndezjen e konflikteve në familje, por nga ana tjetër në paragrafin e fundit Zoti Meta thotë që tashmë prej disa kohësh ne edhe në mënyrën apo në kuptime bashkëtesës, pra ndoshta nuk ndajnë të njëjtin shtrat dopjo, kanë krevate tek e tek, ose kanë apartamentet ndryshme. E prisnit kishte një padi vetëm me dy faqe, ju i hodhët një sy? Jo, në fakt, unë prisnit atë ishte më argumentuar, në fakt, padia e Zotit Meta për arsye që e kanë quar drejt ti divorci, pasi bëhet fjalë për një martesë gati 30 vjeçare, por jo vetëm martesë në lidhje me dy njerëz, por edhe një martesë politike, pasi të dy kanë ndjekur të njëjtën rrugë politike përgjatë 30 viteve, duket se politika në rastin e çiftit Meta Kryemadhi ka humbur qëllimin e saj për të bashkuar njerëz. Në këtë rast kemi që politika edhe të ndaka, kështu që ka ndodhur edhe në këtë rast. Jo vetëm të bashkohen e marton, po edhe të ndan. Po edhe të ndaka dhe të ndaka në mënyrën më të keqe të mundshme, duke mos edhe argumentuar pse ka çuar Zoti Meta drejt këtij vendimi. Besoj që duhet ishte më serioze padia, nuk mund të argumentosh vetëm në dy paragrafe se çfarë ka ndodhur në marrëdhënie mes dy personave, duke qenë që kemi të bëjmë me faktin që politika ka çuar drejt kësaj ndarje, Zoti Meta duhet kishte argumentuar më saktë se cilat ishin ato raste specifike që kanë bërë që ai të ndahet nga nëna e tre fëmijëve të tij. Kur gjyqtari Faria Budo do të caktojë datën e gjyqit, proceduralisht i kërkon edhe mundësinë për t'u pajtuar. Besoni se do të pajtohen? Po nga mënyra si është shkruar padia dhe deklaratat që Zoti Meta ka dhënë kohët e fundit, ditët e fundit, nuk besoj që mund ketë pajtim më. Nëse do të kishte një pajtim, pastaj do nuk do të ishte serioze e gjithë situata ku ka kaluar Zoti Meta gjatë kësaj periudhe. Këtë insert, por edhe padin ekskluzivisht, do të gjeni edhe në portalin zyrtar të MCN Televizion, mcntv.al. Nga në tjetër, për pare se të kalujem në blokun e radhës, mund të mjepni një koment të çifti presidencial ose kryeministror, Meta Kryemadhi, i shtohet divorceve të Zotit Nano, Zotit Edi Rama,
i vetmi që s'është ndarë nga këta liderat që kanë marrë kryeministrin apo edhe presidencën është Zoti Berisha. Po, Zoti Berisha nga mënyra se si e ka ndërtuar, po them, karrierën e tij politike, e ka mbajtur larg, po them, familjen e tij, po them bashkëshorten e tij, Lirien e ka mbajtur larg politikës, dhe si duket ka qenë një marrëdhënie më shëndetshme. Zoti Meta ka bërë komplet të kundërtën, zonja Monika Kryemadhi ka pasur gjithmonë rol protagonisteje në, po them, në rrugtimin politik të Ilir Metës, dhe sigurisht që diku në një kohë kjo do të thyej dhe do të sillte të pasojë. Ishte ky blogu i dytë për divorcin e çiftit presidencial. Tashmë do të shkojmë tek inceratori që djeg politikan. Deri më tani ka djegur një ish ministër, një ish zëvendës kryeministër, ndërsa kanë radhë ministra e zyrtar të lartë. Ndjekim insertin e rikthehemi në studio. Komunikimi i akuzës në mungesë ndaj Klodian Zotos, i konsideruar si një nga bosët e inceneratorit së bashku me Mirel Mërtirin, zbulon pas afro 90 ditve dhe zyrtarisht arsyen përse ministri i mbrojtjes Niko Peleshi prej 2 orësh qëndroi në godinën e SPAK. Jan pikërisht faqet 27, 28 dhe 29 të kësaj akt akuze, të cilat zbardhin një njohje të hershme të ministrit aktual të mbrojtjes me bosët e inceneratorve, dikur biznesmen edhe në fushën e macëve të ujit. Emisioni Fact Check sjell një pasazh të deklarimeve të Peleshit, i cili dëshminë e tij e ka dhënë si ish kryebashkiak i qytetit të Korçës për kontratën e macëve të lidhur me kompaninë e Zotos. I pyetur më datë 5/3/2024, shtetasi Niko Peleshi ka deklaruar në lidhje me implantin fotovoltaik se unë mbaj mend që si ide më është prezantuar nga drejtori Petrit Tare. Ishte një projekt i ri, inovativ, i padëgjuar dhe me sa më kujtohet dhe vetë Petriti kishte një lloj skepticizmi apo pikpyetje, pasi ishte një gjë e re. Ajo që mua më lidhte me këtë projekt ishte vetëm interesi për të qenë një projekt që mos dështonte, pasi ishte një shërbim publik dhe shumë delikat. Ideja e këtij projekti ishte që energjinë e implantit të trajtimit të ujrave të përdorura ta siguroj me një zgjidhje alternative, përmes një implanti fotovoltaik, pra të prodhoje energji duke mos u marrë nga rjeti, por duke u prodhuar vetë. Por kush qëndron pas këtij projekti, i cili do të bëhej me kredi nga Banka Gjermane? Emra nuk më kujtohet të më ketë thënë në fillim, në bisedën e parë, por ndërkohë dua të them që në atë kohë që folëm, ujësjellësi kishte realizuar një projekt të ngjashëm financimi për zvendësimin e macave të ujit, pra nuk ka diskutuar për skemën e financimit, por për zgjidhjen teknike. Kam përshtypjen se kanë qenë të njëjtët njerëz ose njëti grup që ka bërë edhe zvendësimin e macave të ujit. Sipas perceptimit tim, pasi fiks nuk e di kush kanë qenë nën kontratë. Personi që unë mbaj mend është Klodi Mërtiri. Unë me Petritin e kemi takuar Klod Mërtirin. Në kuadrin e gjetjes kësaj zgjidhje, Petriti më ka thënë se edhe ai nuk ishte bindur se çfarë ishte kjo gjë, por të shkonim në Itali të shihnim një zgjidhje të aplikuar të fermave fotovoltaike. Me sa më kujtohet, duhet të ketë qenë para zgjedhjeve të vitit 2013, ndoshta nga pranvera e këtij viti, kur jam nisur bashkë me Petritin për në Itali. Udhëtimi është kryer me avion. Nuk më kujtohet të ketë qenë me ne ndonjë person tjetër përveç unë me Petritin. Ndalur të pagesat e udhëtimit, Zoti Peleshi është përgjigjur se nuk më kujtohet nëse Klod Mërtiri ka qëndruar në të njëjtin hotel me ne. Emri i hotelit nuk më kujtohet. Në lidhje me pagesat për qëndrimin në hotel dhe për biletën e avionit, pra për gjithë udhëtimin, unë nuk kam bërë pagesa pasi isha i ftuar nga ndërmarrja UKKO Korç. Mbërritje në Itali, Zoti Peleshi e rikujton duke u përgjigjur në këtë mënyrë para hetuesve të SPAK. Dua të saksoj se kur kemi qenë në Itali, kur kemi shkuar për të parë implantin që kishin italianët, bashkë me Klod Mërtirin, kemi gjetur në Itali Arben Ametajn. Pra Arben Ametaj nuk ka qenë në udhëtim me mua dhe Petrit Taren, por e kemi gjetur në Itali në shoqëri të Klod Mërtirit, Klod Zotos dhe disa personave të tjerë italian. Nuk më kujtohet nëse kishte ndonjë shqiptar tjetër të pranishëm. Nuk më kujtohet se ku ka qenë i akomoduar shtetasi Arben Ametaj, kur kemi qëndruar në Itali atë natë. Në lidhje me fotografin ku shfaqen 6 persona, deklaron se kjo fotografi duhet t'jetë bërë në Rom. Në foto unë identifikoj drejtorin Petrit Tare me cilin kisha udhëtuar, Klodi Mërtirin, Arben Ametajn, Klodian Zoton dhe personi tjetër ka qenë italian por nuk më kujtohet emri.
Arben Ametaj në atë kohë ka qenë deputeti Qarkut Korçës për zonën e Devollit deri në zgjedhjet e vitit 2013. Nuk më kujtohet kur kam bërë udhëtimin për në Itali me Petritare, nëse më ishte thënë që në Itali ishte edhe Arben Ametaj. Nuk më kujtohet se ku dhe kur e takova Arben Ametaj në Itali, por përderisa shoj që kemi dalë edhe fotografi, kemi qenë të gjithë bashkë. Me sa më kujtohet, kam perceptuar nga takimi që kam pasur me këta shtetas me të cilët shfaqem në fotografi, se Arben Ametaj ishte i njohur me Klod Mërtirin. Doja një koment për deklaratën e Zotit Peleshi, duke si kur kjo qeveria jon ka punuar në ekzil me Klod Zoton, Mirel Mërtirin. Zotit Peleshi në shumicën e deklarimeve thot nuk më kujtohet. Në fund fare thot me sa më kujtohet nga perceptimi im, duke si kur Arben Ametaj kishte një njohje të mëhershme. Këta ja fusin njëri tjetrit me këto deklarata, apo ka artë momenti që s'kanë që të thënë më? Po, kam përshtypjen duket që ka qenë një nga ato dëshmi të dhëna në siklet të madh, kam përshtypjen, por megjithatë të sigurisht që personit i cili duhet t'i vishën gjitha tashmë është Arben Ametaj, duke qenë që është edhe i arratisur. Por duket qartë që dëshmia e Zotit Peleshi ka një kontradikt të madhe me dëshminë e ishvartësit të tij në bashkinë e Korçës, petritarës në Mosgaboj. Po drejtori edhe ku Zoti i përjetshëm i ushqyes kanalizimit të Korçës në Korçë dhe thotë që Zoti kur pyetet për kush është personi që ka paguar biletën edhe udhëtimin, Zoti Peleshi thotë që unë kam qenë i ftuar i petritarës dhe ai besoi ka paguar, ndërsa Zoti Tare thotë që në dëshminë e tij ka paguar Klodian Zoto dhe ai është marrë me të gjitha shpenzimet e këtij udhëtimi dhe qëllimi i këtij udhëtimi ishte që këta të shihnin parqe fotovoltaike se si funksiononin në Itali dhe në fund fare ti ke udhëtuar me persona të cilët e kanë marrë të kontratë në fund nga bashkia e Korçës. Dhe sigurisht që Zoti Peleshi dhe Zoti Tare në dëshmitë e tyre kërkojnë që t'ja veshin këtë përgjegjësi Këshillit Bashkiak, duke qenë se Këshilli Bashkiak në atë kohë ishte pronari i ushqyesit. Është edhe vendim kolegjal që shmang përgjegjësinë juridike. Duke qenë që ka qenë një vendim kolegjal dhe ne nuk është se kemi përgjegjësi, por në fakt fakti është që kompanitë e Zotit Mirel Mërtiri dhe Klodian Zotos kanë marrë nga bashkia e Korçës fillimisht një tender 3.4 milion euro për macat e ujit dhe më pas kanë marrë një tender për parkun fotovoltaik që do të furnizonte me energji elektrike. Faleminderit Xhevi, ndërsa dosja e senatorit e cila u përfol shumë për gjatë ditëve që lanë pas që do të çonte prangat e tjerë zyrtar, për ballë drejtësisë nuk do të jetë vetëm Arben Ametaj. Ka mjaft emra mes tyre, Peleshi, Gjiknuri, Veliaj, të cilët kanë dëshmuar. A kanë dëshmitë e tyre përgjegjësi penale juridikisht? Prokuroria posaçme është ende duke hetuar e punuar. Do të kalojmë në blogun e tretë, pasuria. Rikthen ish-ministrin e brendshëm Zoë Semir Tahiri në prokurorinë e posaçme. Ta ndjekim insertin. Një vit pasi fitoi lirinë duke shlyer një dënim të cilin e ka ankimuar, ish-ministri i brendshëm Semir Tahiri është rikthyer përballë magjistratëve. Pak pas mesditës së 24 qershorit, nën shoqërinë e avokatit tij Maksim Haxhia, Tahiri është futur në ambientet e prokurorisë së posaçme. Emisioni Fact Check ka mësuar se Tahiri është përgjigjur fletëthirrjes dërguar nga prokurori Elvin Gogaj. E ndërsa SPAK s'ka ende një sjarim zyrtar, Tahiri është pyetur cilësinë e personit deklarues në lidhje me një hetim pasuror dhe dyshimet për falsifikim që prokuroria po kryen ndaj disa shtetasve, mes tyre dhe ish-ministrit. Pasi shkruaj bashkiakut Fatos Tusha, i cili pak pasi Laqelin u rikthye në SPAK, Tahiri bëhet i dyti ish zyrtari i cili po rihetohet. Në të dy rastet, shkak është bërë pasuria, ndërsa ndaljet prokurorisë posaçme, ish-ministri nuk bëri asnjë reagim për mediat. Tahiri për 2 orë dëshmi në prokurorinë e posaçme. Më përpara. Dë bësh burgun, të rikthehesh prapë në SPAK, kur ky është zyrtari më i lig që ka pas në 13 vjet, ndoshta ose më shumë një dekadë qeveria Rama. Po, se gjithë tjerët harrojnë, nuk mbajnë mend, nuk e dinë. Ky as nuk harroi, as nuk foli, shkoi në burg tani prapë nga e para. Po kam përshtypjen që është një rreth vicios ku Zoti Tahiri dhe cilëdo zyrtar i cili është në hetim nga prokuroria e posaçme do të rikthehet në atë
në atë prokurori, pasi ti okay, ke mbaruar llogaritë tua me shpërdorimin e detyrës, por sigurisht që ke një fraksion aty që është hetimi pasuror. Edhe kam përshtypjen që bitil do tjetë fati çdo zyrtari ose ish zyrtari faktisht që faktisht edhe i Fatos Tushës, pra doli nga burgu Fatos Tushë. Është e njëjta gjë. U rikthyer për një shtëpi në Vlorë. Edhe ajo që më bën përshtypje Arsen është që është nga pak të tërë që zoti Tahiri nuk flet pas një dëshmie të dhënë në prokurori. Unë nuk e kujtoj në fakt një rast kur zoti Tahiri të jetë pyetur në ish prokurorinë e krimeve të rënda, por edhe në SPAK gjatë periudhës që ka qenë në hetim, që mos të jap një, po them, një reagim për gazetarët. Në këtë rast ka qenë shumë i kujdesshëm, kështu që mendoj që nuk do të jetë familjari vetëm i familjes Tahiri që do të pyetet në prokurorinë e posaçme sa i takon çështjes së pasurisë, pasi ne kemi parë në media që janë bërë shkrime ku grua e zotit Tahiri është pjesëmarrëse ose zotëron disa kompani të cilat edhe po ndërtojnë në qytetin e Tiranës, kështu që besoj pikërisht këtu do të jetë i fokusuar edhe hetimi i prokurorisë së posaçme, por duhet thënë që zoti Tahiri ka dhënë disa sqarime në lidhje me këtë ndërtim që po kryhet, i cili ka thënë që është i gjithi me kredi bankare dhe pjesa ku po ndërtohet ose toka ku po ndërtohet është një pasuri e trashëguar nga familja e bashkëshortes së tij. Faleminderit Xhevi, se çfarë do nxjerr hetimin e pasuror, por ish ministrin e Brendshëm zoti Tahiri mbetet për tu parë. Nga ana tjetër, onkologjiku vazhdon të jetë një situatë e rëndë, e jo vetëm hetimet vijojnë. Incaratori ndoshta nuk do të mbyllet shpejt, nuk do të mbyllet kur, por ajo çka është e sigurt, disa politikanë të tjerë në radhë pas Lefter Kokës dhe Arben Ahmetit do t'i djek edhe këto pushime. Faleminderit që na ndoqët, më jota kofshim shtunën e ardhshme.